Po, sot gjykata e posaçme vendosi të pranojë kërkesën e prokurorisë posaçme për pushimin e çështjes penale. Si arsyetonte e prokuroria zotit Borani pushimin e kësaj çështje? Po, në respekt të misionit tuaj si media, në fakt po edhe të interesimit ju keni pritur këtu, unë ndalova para mikrofonave tuaj, por duhet kërkoj dhe mi kuptimin tuaj që unë të mos bëj asnjë interpretim edhe gjykim. Unë them që duhet të presim vendimin e arsyetuar gjykatës, e cila mendoj të shpallet shumë shpejt, e cila do të parashtroj arsyet se pse ka pushuar çështje penale. Nuk mendoj që më shkon mua të bëj interpretime të mia për të ambivendosur motivet të prokurorisë posaçme dhe pastaj vendimi gjyqësor. Respektoj gjykatën, thënë që nuk e heq asnjë presje akuzave ndaj jush. Meta, a do të keni ju një përballje me presidentin në rrugë ligjore zotit Borani, për sa kohë ju keni qenë gjyqtar në detyrë në kohën që jeni kallëzuar penalisht? Unë nuk kam përplasje me asnjë institucion, unë thjesht përfshiroj detyrën, unë jam gjyqtar dhe është për gjyqtar është jashtë në realitetit të mendoj që ka përplasje me institucionet. Po këto janë fakte, nuk janë... Don kush mendon se ka përplasje, ka për vete. Unë nuk kam përplasje më kërkënd. Unë zbatoj vetëm ligjin. Brom ka thënë që si heq asnjë presje qëndrimit ndaj jush dhe akuzave për shkelje, shpërdorim detyre dhe manipulim të garës për të përzgjedhur gjyqtarin kushtetues nga KD. Si do t'i përgjigjeni? Sa shi që keni një vendim, nëse më themin, thojza pafajësie, pasi është pushim, s'ka element veprës penale. Po, është e drejta e zotit Meta, si çdo individ tjetër, të ketë interpretimin dhe gjykimin e tij mbi fakte dhe thana të caktuara. Unë nuk jam kërkush që ta gjykoj dhe ta paragjykoj atë çfarë thotë ai, apo kushdo qoftë. Janë institucionet ato që gjykojnë dhe vendosin përfundimisht. Gjyqet nuk në Shqipëri, koha e gjyqeve popullore i përkohet si një regjim i kaluar. Gjyqet nuk bëhen nëpër media, me gjithë respektin, mediat informohen. Dhe informojnë, por nuk janë aty që vendosin çështjet, çështjet vendosin këtu. Faleminderit. Faleminderit.